Nëse Albin Kurti po e sheh këtë video, çka i kishe thonë përmes kamerës sonë? Çka të mundet me bo për mërgatën diçka me na lehtësu, për shembull për bileta me pas sa ma lirë, se shumë shtrejta. Prej emisioni 05, prej nga jeni? Prej komunës Kaçanikët, fshatit Doganaj. Pse jeni sonte në Ferizaj? Jam Ferizaj se kom ardhë prej Zvicrës, kom dalë pak me shëtit me fmi. Festat e fundvitit edhe kom ardhë me votu. Ke ardhë me votu? Po. Tash, zgjedhjet kanë përfundu. Si shikuve rezultatet, si t'u dok? Mirë, rezultati mirë, që ata që e kom... ashtu? Që ashtu e kom prit. Edhe kom besu që kom me fitu. Keni votu për Vetëvendosjen? Kom votu, po, për Albinin. Rregull, nëse Albin Kurti po e sheh këtë video, çka i kishe thonë përmes kamerës sonë? Vetëm vazhdo kështu edhe puno sa ma mirë. Vetëm kaq? Po. Ndonjë kërkesë për vitin 2026? Çka të mundet me bo për mërgatën diçka me na lehtësu, për shembull për bileta me pas sa ma lirë, se shumë shtrejta. Faleminderit shumë, kënaqësi që takum. Kalo mirë. Natën e mirë edhe jo.